Njerëz internet se YouTube sa, por sidomos ju jeni shikues të Report TV, sikur ta dini juve se me kë kam intervist unë sot, juve programin e sotëm nuk do ta humbisnit. Mbrapa meje kam, shikoni njerë ta nisim nga kjo vajza këtu, sa e bukur që është, sa e mirë që është, sa simpatike që është, sa modele është, ta dini juve se nuk e dini juve se sa modele është, po ta shpjegojmë rrugës, dhe dini juve se kush është ajo vajza aty, e ka emrin Angela, Angela me G. Angela me G, kështu si preja shtetit e ka emrin Angela, dhe është nusja e Hermesit. Hermesin e njohin të gjithë, sepse është jo prezentu si emisionin mëgjesit në TV-Klan, po do thosha lajmin në TV-Klan i emisionin mëgjesit, sepse të gjithë e ndjekin programin, sidomos, sepse është zogu aty. Faleminderit për vlerësimin. Ndoshta e ke njëherë të turoj pak të përqafoj se ke pas ditë lindjen. Po, faleminderit shumë, faleminderit. Prandaj që si smurët një ëmbëlsirë. Në fakt pini alkool juve, se ja keni marr këtu këtë votkën e pjeprit. Po, me pi energji. Po jeni të rinj, sa vjeç je ti? Ma thuaj një çik Hermes. Un jam 24 vjeç mbush tani, 92, ndërsa vajza 23 vjeç, një vit diferencë kemi bashk. Vajzat. Pa jo vajzë, diskutojmë. Jo, po, rëndësishme është, kush është ajo për ty? Mbullo, se dhe një qik të ka dalë kokra. A, bravo. I që dërën? Ashtu. Mirë, tani nuk ka dalë ma. Kështë të rëshkete që? Me gjitha të, ti ma ke bo për karshëllik që më ka ardhë, këshu ka i seksi mua? Jo, për shumë të cëtë, më ka fillu më në cefko. A, nga që është në cefko? Po mi kështu e bëndi sa më shumë që vetkojsh më shumë gjvish është ti? Po. Shko, po jemi akoma është data 28 pril. Imagino në verë, qëfar për në verë kjo nësja jote mo? Në verë në... Gjvish e të farë kjo? Qëfar zë bëjmë bashkë me njëri tjetëri, të ajo inclusive, gjvish e mi shumë në fakt, në përqenë shumë plajit për shumë, bajdetet e Vlorës, Carandës. Dhe sot në fakt direkt pak se misionit kemi dhe një shërbim fotografi, kemi planifikuar ekës. Pa, për një kopertin, një rrugë e dy pun. Kush do e bëqa kopertin e është? Foto do realizojnë, pa, në fakt të foto do t'i bëjmë të kë Sonit e fotografi. Sonit kemi bërë mjaftë shërbim fotografike bashkë të Fjoralba Maliqi, shumë fotograf të njohur, e më thetë thash. E ke këtë e më thetë thash, ma i të gjuhë zithë monë. E më thash, nuk e heqë. Tashi nuk më the dhe nuk të thash, tashi më thuaj. Po, në fakt, falenderim. Kopertinën tani, më lëre njërë se e bërë falenderimin, po më thuaj tani. Po, kopertina fakt do tjetë për revit. Se filloj gjithë histori në kopertinave të botës, mi! Po. Angela! Në fakt, kopertina do tjetë për revistën Femra Moderne, do tjetë vajza bashkë më do dalim të dy. Në këtë kopertin. Për revistën Femra Moderne? Bukur, shumë bukur. Dhe që të ashtë ti shdo ke Femra Moderne, se ajo... Ajo ka femër moderne dhe unë mashkulli modern, se gjithmonë kam jetë një femër shumë të bukra, gjatë gjithë jetës time historikisht jam shuar. Angela, afrohën që këtu, kush ta ka vënë emrin Angela? Babi. Po ta ka vënë Angela e po ke bërë vetë Angela? Jo, ma ka vënë kështu. Kështu ta ka vënë me gë? Po. Mirë, po që ne nga është frimzuar, mos ka pas në një modele dhe a i këshu që i pëlqenë të ati babi tata? Je, a i ka pas vetë mamin ti. Një me vetë mamin tënde? Po. Po ku di gjëti me? Mirë. Mirë se për shakatë në fali babi se bëm vetëm një qik shaka. Shaka imja ishte kjo. Mirë, për shëndesim babi në duham shumë. Dhe gjo Angela, të luta, më thuaj dasarës, këtë gjokësin tëndin e ke? Po, pa tjetër. Ta provoj pak se unë këshu e bëj me prov. A prek vetëm burit? Si a gjënët jam tolerant. Oke, preken qikësi me që zdo të prek vëtë a prek i burit. Më burit shumë përshtime, ma thuj edhe njërë, Vetëm burit ma prek. Vetëm burit a prek saj, dë gjo këto, Angela. Jam shumë largë. Pa, futa unë, një qënë me zdikotësa. Mire bërë. Mirë, cilë është tematika që jeni të ftuar ke revista Femra Moderne, se përri për shtypje që është për femra dhe nuk e lëngë në Angelën vetëm, po ke dalë edhe ti? Në fakt, ideja ishte e drejtores së revistës, në fakt, duke më thënë se... Edhe në fakt, në majtë gjuën. Po, duke qënë se jam gjithë ditë në ekran Aldo Morningshow, Gjerasin të përshëndes producentin tim, autorin e programit Aldo Nedlirën, Zoti Bekov gjithë të vëklanin Shqiprinë dhe gjithë shqiptarët ty... Na bekoj të tërve, po. Të tërve, jam shumë besimtar moj motër, jam katolik i pakëzuar. Ashtu e bravo dhe unë katolike. Mendoj se Zoti është një. Po një është. Po një është Zoti edhe një zditën duke u lutur.
Si lutesh ti? Lutem shumë shkoj në kish. Jo, si, më thuaj një lutje. Qëndej zim një qiri atje. Pa. A, shtu e vëmë atje. Ure ti e katolik, më the. Si lutesh? Lutem pra shkoj të kisha laqit e dervisha të qeja. Ure, më thuaj një lutje. Ashtë lutja, po, aty unë që jenë në qel, u shenë trof të emri ytë, artë me tria jote, u bëf dëshira jote. Po të falemi Marie, di. I ditë gjitha. Dëgjota shtim. Më bën shumë përshtypje Buza, dhe jo vetëm mua, kur erdhe në këtë lokalin ku po bëjmë intervistën, unë isha ulur me dy kolegë të mit. Ata të panë që u futë brenda. Mbasi i bëri përshtypje nosja jote që është një bishë e vërtet, kështu kur e shikon. Gjë e dytë që thani ishte çfarë Buzësh ka ideal. Në fakt kush mi ka provuar gjithmonë ka kërkuar, me thënë të vërtetë. Se lejon? Pa. Tash kemi 2 vjet bash. Edhe më parë kam shumë gjelos. Ka bëu aventura. Po, normal, ti do të thonë. Tani me thënë të vërteta, në përse për këtë Buzëve, me akuzdojnë shumë për ndërhyrje, sukseset e mija vërtetojnë të kundërtën. Jo ka buzogu injekcione, jo ka mbush vetullat, gjithë shka duket që është naturale. Jo, kjo buza si për me nuk duket shumë naturale. Duket, në fakt jam pak me ethe, me thënë, të vërdonën me herpes. Shisaj poshtër që është, ata prek pak se unë, citet e sebe... Një qik fare i ka bërë, një qik. Jo, jam pak me ethe. Shi, këtu i ka fryra i këtu anë? Jam pak me ethe, me thënë, të vërdonën. Jam pak i ftohur, jam ftohur. Shu, që i vogël. Ure, po këtu, këtu anë është ke dy gunga ti, por i tani. Jo. Po. Ua, e ka perfekt. I kam perfekt. I dhe të përpjet, kjo i ka perfekt. Dhe gjo, po nuk lësh kas që të të angas më i fare. Je gjeloze? Po, jam pak. Gjeloze? Po ti je gjelos? Jam shumë gjelos për këta. Ore, jeni të nëmë? Unë jam të mamë ekstrem të betohem. Për kishën e lachet jam shumë gjelos. Qiko, po ti po ti shë gjelos se i ka rënde një qime këtu nga flok të veta? Ja ku e hoqëm qimen. Dhe gjo, ti shë ka gjelos të nuk e lije grunë dilë të kështë? Po për emisionin të atë, pra ta kam sjell ekskluzivisht, nuse. Ta kam si po vishën cicën. Dasara Karaiske, më digjë me vëmëndje, ta kam sjell ekskluzivisht Angelën në program. Për herë të parë, del në një emision, përveç emisionit mëgjesit të Aldo, ti je e para ekskluzivisht del për ty. Shiko, po e ke bezdik shu të dalësh në për televizion? Po, e kam pak. Po, më kam fituar në emisionin ndryshme, po. Ke vendosur gjithmonë që të lësh burrin, a? Po, pa tjetë. Po, pse vete ke besti? Së më pëlqenë shumë. Pse, këshu t'i e natyrë që shfaqesh, bën foto si modele? Po, foto të më pëlqenë shumë, ama. Foto sesionë. Pse të flasi nuk i pëlqenë? Të flasi nuk... Së më pëlqenë shumë, se nga të smojnë pak si te i përvarët në emisioni. Qa? Së në lirë, nga të smojnë ekstremë. Nga smojnë ekstrem, po. Qani, ha? Dhe që, po, unë nuk të nga smojnë. Unë jam shumë e mirë. Ti e shumë e mirë. Mashallah, jë përshë të bukur, mashallah. Qyqë jashtë, qyqë që ma thoni ju, va? Po, gjelos me firma, kështë që s'ka problem. E kuptova. Po, mua beti ishte që ishe ti gjelose më shumë. Apo ti e gjelos më shumë, jo ishe ti. Unë jam më shumë e thënë të vërtetën. Më qarë bënë, qa s'kine gjeluzi e bënë, hëna të regonjë? Më shumë, jam shumë gjeluzi. Më thënë të vërtetën, neve prej 4-5 vjetë është një femi. Dhe prej 2 vjetë është jemi në një lidhje, një vit i bashkjetëm, jemi shumë të lumë të për momentin. Angela më ofron mirë kuptim, tolerancë, paqe, dashuri. Unë kam shumë shoqëri normal, se VIP e më thetë thash. VIP! Kam vërtet, realisht jam shumë i ngarkuar, duke qënë se prej 3 muesh kam hapur dhe një biznes, një qëndër estetike. Po, ku e ke këtë qëndër estetike? Këtë qëndër estetike jam të rruga Durësit, në fakt, për balë me ambasatë. Ja, mos të bëjë ka, mos të bëjë, mos të prapashe. Rruga Durësit, ka që. Okej, të rruga Durësit, po. E keni bashka, po e ke vetëm? Po bashkë, po. Përse kjo fletë si kur këtis ka asë një? Je, pa, bas, mikë, normale, se kjo është e i, me asë diskutohet. Mi, se tani, të karem prap një qime, do da e që, o, oh, jak shumë, e që nuk më la që t'ja prek gjokset, unë fap shof që i bje një qime dhe fap e prek, shtu, që ta kuptohet, uaj, ka të vetat, mo. E, shiko, se pyetja që më bëjnë zakonisht, më shumë, po, më rëtë, i ka të buta, se kur janë të bëra, janë shumë të fort, a kështu se të duken si falc. E, mirë, bolle prek edhe ti tani. Më prek më vonë, zemë. Ta mamë. Mi më jo, dhe qo, lezeti është të prekeni këtu për para emisionit tim, pa më vonë prekeni ju. Jëtë ka punë. Dhe qo, kush është gjëja që të pëlqenë më shumë, ta Angela? Për reklamë prekit. A shu është e vërtet. Ta Angela, në fakt, më pëlqenë shumë, sepse është shumë e qetë. Qfarë the mu në aprovon direkte me sekonta?
Ai, çfarë? Është e bindur, jo. Nuk ja prishim njëri tjetrit fakt për asnjë gjë. Kemi bërë shumë për njëri tjetrin, kemi shumë gjëra, kemi kaluar gjëra të vështira, të bukura, të ndryshme. Na tregon një gjë të vështirë që kemi. Një gjë të vështirë, po, si çdo lidhje dhe ne kemi pas vështirësi, gjëra, zënka të vogla, budalli që ama prap jemi këtu sot e kësaj dite. Dhe fakti që vajza ashtu me mua sot do të thotë se jemi vërtet lumtur. Dëgjoj. Juve e keni zyrtarizuar, më mos përtitëshëm, se sa më shumë përtet jemi të lumtur, duket sikur sjeni dhe e thoni Kastile. Gjota është. Juve e keni zyrtarizuar, lidhjen jeni fejuar, pra kjo është nusja jote, a? Po, po. Si e bërë fejesën, kështu nga këto që shkon me ora, me unaza, si e bën shqiptarë? Në fakt fejesën e kemi bërë ekskluzivisht të Aldo Morning Show, në fakt aty kemi shkëmbyer, kemi folë për lidhjen tonë. Angela foli për detajet e bashkëtesës, si u njohëm, thash gjitha pra këto gjëra me radhë, dhe ndërkohë prindrit e vajzës, ne jemi takuar pra familjarisht, njife me njëri tjetrin dhe shkëmbyem edhe unazat, pim kafet e para, pra si quhet kafet e para, pra çfarë janë kafet e para? Ku prindrit e gocës vinë te shtëpia e burrit, shohin ku haun, ku pi, ku fle. Nuk shkojnë prindrit e burrit ke goca, shkojnë prindrit e gocës ke burri? U më fal. Prindrit nga ta rrova. Prindrit harrova. Dajni tash ti. Do thon njerëzit kush është burri këtu? Harrova. Pra ku ha goca, ku pij, vajza është vlonjate me origjinë, sorry, kërkojnë disë qikuze, po nga emisioni... Ke shkuar deri në Vlorë? Deri në Vlorë, me pa tjetër, kemi marrë rrugën deri në Vlorë. Ke lindur ati, Angela? Po. Ashtu, a? Po, jetoj. Po janë vlonjate të shukajsh të ashë, përsa se... Shiko si thotë... Herme si është i but vetë edhe... Kur vjen puna thotë që ti e shumë e but edhe a i bën, ti bën që farthuaj... Ashtu, po, kemi komunikim për bashkë. Meremi vesh me gjeste me një tjetën, me shenja, me shkonta. Shumë mirë. Po. Dhe qo, mirë, a ka njerës që ndërhyn të këmardhënja juaj që ju thonë, këshu për shumbull, që ju bezdisin, që ndikojnë, që bëjnë gjëra që batuta që ndikojnë të këmardhënja. Si jeni qiftiri, jeni të bukur, të dy, ti i bukur dhe u të më. Faleminderit. Në fakt, është geni, gjithçka është gjenetike, i kam gjë familjes gjyshe, vetëm të tash gjyshe, s'ka qenë shumë e bukur gjyshja nga babi Pavlina, nuk jeton më. Pavlina Nika, duhet ta themi këtë se megjithëse është thënë, duhet ta përsërisim që është nipi Pavlina Nikës dhe unë në fakt e njoh Hermesin që kur ka qenë i vogël fare se unë e kam intervistuar Pavlinën ndjes pas kur kam qenë 17 vjeç dhe ka qenë një emocion i shumë i veçantë për mua. Ja ta tregoj edhe me foto Biles Pavlinën prej 3 viteve. Se mua më duket sikur më shumë të ka rritur ajo se sa prit. Ajo më ka rritur në fakt e përjetova shumë keq humbjen e gjyshes. Megjithë kjo është jeta, njerëz që vinë, njerëz që ikin. Po, ashtu është. Sa bukur, dëgjoj. Shifa është me tualete të rrokuar shumë. Po, këtu ka qenë te këngët e shekullit, në fakt para 3 vjetësh, nuk jeton më gjyshja, më ka rritur, se unë djali vetëm me gjithë fisit, gjitha goca, dhe kur kam lindur unë janë gëzuar shumë gjithë fisit, dhe atër është bërë një drek vetëm e gra. Mamim lodhi 50 gra. Pra shëqy që nga lindi një qënë, mua më ka pritur doktor Halim Kosova, të të tregoj ka pritur. Po, pra, mamin gjatë shatzanis e ka ndjekur doktor Halimi. Po, pra. A i e ka ndjekur, po. Për një shatzani më të kujdesshme se gjyshi artiste dhe do me thënë shumë... Që që ti ishe lindi quni do me thënë edhe... U gëzun shumë ato normale dhe prindit kam punu shumë në fakt gjerasin të përshëndes të dy prindrit, të dy shumë, ma kam plotësu gjithë qka. Prej moshës 18 vjeç dola vetë një jetë se fillova të punoja, angazhova spektakli, fillimet e mija njerëzit e din që ka qenë me baletin, me modën, me spektaklit e bukuris. Shikam. Ke bërë truk televiziv apo e vë gjithmonë këtë rimelin i bën gjithmonë këto vetullat se një çik i ke bërë? Po jam lyer, pra normal, u lyeva se do vija ke ty me zemra ime. Jam lyer vetëm për ty dhe i kam bërë gjitha rrobat e reja për ty. 150 euro kam harxhu sot. Ua, çfarë thua? Të gjitha të reja të betohen. Po ti moj. E kishe këtë? Apo e kërë në stikë të atelje Nida, të një stiliste, për shëndesim shumë stilisten se Nida Divintari, pra për veshjen tonë edhe të vajzës në fa. Të gjitha... Bërë reklam të emision tim. Unë vetë nuk bërë reklam të emision im, bënë herë me si reklam të emision im. Ha, na i tregoj dhe atle. Po, gjitha të reja, gjitha të reja. Po, ti kemo? Roba kam plot, roba kam plot me thonë, shumë roba. Dhe prap do një të bët gjithë re për dalë. Po t'jesht gjithë ditë në ekran normal, roba kam pa fund, po ndryshon emisioni talë, do që jam gjithë në vjesë ndryshon ke ty. Dhe gjo, nuk e disa ndryshon se shikon këtë veshjen të anitin?
me këtë fustanin që ma ka zgjedhur mami me motrën me shumë dashuri mua, edhe këtë xhaketën. Hajde një fustan ta qepësh ke një dalir dhe mirë me 50 mijë lekë. Mami blen mami me motrën shumë bukur, mua mbolojnë dëgjoj këtu tani. Po, sa bardhoshe qen ke ti u? Dëgjoj, po nga çisha shtat zan? Tani po ti fuston ti pak duar. Më lejon pak? Po ç'i Ja më shumë bardhoshe. Dgjoj, o Angela, dgjoj, se unë nuk jam mësuar që e kemi misionin im të mi fusin të tjerë duar. Zakonisht e fusim. Do bësh për jashtim. Po pra, edhe ky është misioni i parë. Kam prekur unë, ka prek dora Zotit vet kisha laçit, po të bekoj të ecim mbar në fakt. Zoti të bekoft, jam shumë besimtar. Dhe shive sa bardhë. Ja, aq besimtar sa të falemi Marisi, lutje nuk e dije. Po dia për atë hyn që je në qell. Unë them të falem Mari që vazhdon tani. Dgjoj tash. Angela, juve bëni palestër të dy? Po, po, po. Edhe jepni shumë rëndësi, domethënë në linjave, ëh? Linjave normal. Më shumë ky apo ti? Të dy, të dy. Të dy. Në fakt kujdesemi shumë për veten që nga dieta jone e përhershme mos abuzimi kurrë me ushqimin apo pijet alkolike, për ditëshmëria me palestrën dhe ecjen, ta dëgjojnë dhe shikuesit, këto janë kryesorët për një fizik në formë, të hash shumë perime. Fruta. E di si më duket mua se ky Hermesim ka bërë gjithmonë përshtypje për këtë rëndësinë që i jep lukut, fotomodelingut, modelingut etj etj. Dhe si është moja Angela? Jo, mes më lë të flas fare, ja, është i depuluar i tëri. Duket sikur interesat e ti ngjajnë me interesat e tua, domethënë nëse dita jote është e përbër nga vajtja në palestër, nga heqja e qimeve, nga depilimi, nga duket sikur dhe ky i bën këtë. Po ky është mashkulli i ri modern, mashkulli metroseksual. Mashkulli i ditëve të sotshme. Po, ky është. Shpjegojnë çik njerëz se unë e di, po me qëra fjala, shpjego pak kush është mashkulli metroseksual për ata që se. Për të sqaruar publikun çfarë është një mashkull metroseksual dhe kush pra bën pjesë në këtë grup. Në radhë parë dhe unë vet jam metroseksual, që do thotë është mashkulli i kuruar, mashkulli i ditëve të sotshme, një mashkull që kujdeset për veten e tij, një mashkull që depilohet, një mashkull që e mban veten, që vishet pra sipas trendeve më të reja të sezoneve përkatëse. Ky është të jesh metroseksual. Besoj se sqarova bukur. Vazhdo bëje ti emisionin se po hak të mbërsirën, në vana tuaj. Po, pse jo, mund ta bëjmë ne bashkëpunim bashkë ne maj motor. Po, bëjmë që tani, bëj një pyetje grua. Jeta ime si ndihesh ti tani në këtë moment? Shumë e lumtur, shumë okay. Baby, kjo të da, ju prezantoj të dashur miq me partneren time. Njihemi prej, jemi vërtet shumë të lumtur, fakti që vajza është këtu do të thotë shumë në fakt. Kemi pi kafet e para. Jemi bashkë, jemi vërtet. Un jam shumë xhelos për këtë në fakt. Shumë shumë fuarte. Do kemi shumë surpriza, plani jon fakt është të bëjmë një klip muzikor, një klip shumë shpejt, një klip. Po, kemi qef në fakt sepse kur kam qenë i vogël unë zemër kam marr pjesë në një 2-3 festivale fëmish. Dhe këndoja? Të bëft mirë. Po kam këndu. U duan çik nga jo. Manafera. Jo Manafera, është ulështrydha. Kam pak neps. Lulleshtrydhen do hashe, di pse të pëthe? Rushin gocës, rushin do të haj gocë, thonë lulleshtrydhen. Jo, po lulleshtrydhja është për vajzat seksi, jo për ty. Okej, okay, atëre haj gocës. Mos më aprish mua jeta. Skaj, po s'ma aprish mua. Atëre rushin po e ha vetë. Gëzuar gjithë dhe pra... Ade të ham pak frutë. Rushin po e han Hermesi, po në lërja me rushin atere, asaj. Ska gje ha vetë, frutat janë për bërës. Pra do t'ha pak rush, pse, sepse frutat janë përbërës të një diete vërtet të shëndetshme. Hani fruta... Ke dy rusha aty, ke dhe një tjetër të zi. O? Oh? Êshtë një rush i zi, ko. Ti ka si mua aty, rushi. E jo, smer jo, me ti pare... Ti e si rush, po jo si rush i zi. Shumë solar në fakt, do Sara. Ore, ti vetëm që ditën me vetën tënde e meresh? Po i bëjtë e qëndra i me estetike, zemër. Po, se ta një ke qëndra në tënde, a gjumë si juve, dhe gjo. Po, më të vijë atje, kështu të përja dy shërbime. Do të bëjnë shërbim pa lek, po me? Pa, pa. Dhe lëtë lati të shopë qikë flokën? Jo, jo, nuk duat të luaj flokët. Po, më të luaj pa lek, zemra jo. Po, nuk i duat të luaj, që nke interesant. Duat të bëj masaj. Ta bëj vetun. Ti do ma bësh masaj? U? Ta bëj jo. Në fakt, kam bërë një kurs 6 mujor. Jo, duat ma bëj ajo, jo të ma bësh ti. Ajo nga koka, unë nga këmbët. Jo, jo, ajo të gjithën të mbëj. Ti mbëj shpirti mua. Ti se jesi soki vogël, ik një rande.
Po thoshim që ke botuar dhe një libër shiko, duket pak si kurje. Qëfar shenjë horoskopi e tjerë? Unë jam gafore, jazde. Gafore, për shumë egoistje. Unë jam gazetar, unë kam qendër estetike, unë kam për librin. Unë në fakt nuk jam egoist, as gjelos, sepse gjelozia është një prioriteti, jam superior. Mos e ngatëro gjelozin me egoizmin, bëra shaka. Tani të lutem, dalojmë pak tek libri. Se ti je gazetar, ke bërë intervista, ke shkruar për gazeta të ndryshme. Mjaft, kam punuar në fakt përveç emisionit mëngjesit televizionin Klan, unë kam punuar prej 4 vjetësh gazetar dhe redaktor në shumë suplemente fundjavë, kam drejtuar shumë revista, pasioni im është të shkruaj me thënë të vërtetën, dhe në fakt, libri im i parë, Magjia Femërore, është një përmbledhje me 15 personazhe femra të fushave të ndryshme, ku kam përzgjedhur këto personazhe, ku kam folur për këto jetë atyre, gjitha këto gjëra me radhë, pra, do thua shtip se për femrat, sepse historikisht, hireve dhe veçantisë gjenetike femërore i kanë kënduar dhe kushtuar vargje, poet, shkrimtar, shkencëtar, filozof. Angela Tiste, ke problem këtë gjë? Vajza është pjesë e librit, edhe Angela është ke libri. Ashtu, a? Po, vajza është pjesë e librit. Vajza, më shkrin, kur i thot e ka nuse, i thot vajza. Dëgjoj tani. Shife këtu, Angela, sa bukur pionte. Më tregon që kush janë... Ua, shikoni pa, në plazh, vjetë në vlorë, të dashër miq. Sepse ndryshon shumë me lukun. Po pra, shumë luan me lukun. Dëgjoj. Shikoj tani se kjo është shumë seksi. Çau pak në këmbë. Wow. Dëgjoj, sa unë të pash nga përpara apo ti nga mbrapa që ke një ulori me vërtet. Theu dhe një. Është një tmerr. Është një tmerr. Është një lumë. Është një yll. Është super yll, është shumë e nxehtë. Wow, na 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 se. Është e papar. Është nxehtë me këtë. Po jemi të dy. Po unë si jam? Dëgjoj, dëgjoj, nuk të pyet asnjë në krevat. Dëgjoj, tash. Ma lër krevatin se ma komplikon jetën shumë. Okay. Shiko tani. Ndodh ndonjëherë se janë këta barg derrat me këto. Pa. Zinxhirat e floririt, këta lacat domethënë. Ta ngacmojnë lacat gocën? Ngacmojnë se s'kan ku ta gjenë, sepse kjo nuk del fare zemër. Gjithandej dalin bashkë, nuk e ka shansin, jemi me makina. Jo, mirë, kur i thot njëri gjë, të flasim realitetin, normal. Unë s'lëviz që këtu deri atje pa makinë, me thënë të vërtetë, edhe kjo po ashtu e njëjta gjë. Jemi bashkë gjithë kohës. Bashkë jetojmë bashkë. Në fakt kemi marrë një shtëpi. Gjatë flasin çike ajo. Po patjetër. Angela më çmeni kë. Ti e ke zgjidhur që flet ky edhe rris flet. Tamam. Po sa buzëkishit, po sa e mirë që është. Dhe qoftë tani. Edhe di çan pëlqen që je mirë kështu pa, jo me ato buzët kështu të bëra si gjë. Siç i ka për Hermes. Jo Hermes, si ka bëj ka natyral. Jo, vet fjalë. Veta të vogla. Po vet, po mollzat nuk i ke bërë. Jo. Fare, oj, e vetë gjitha, se këto duken pak kështu si ë? Jo. Nuk jam, po vetëm me flokët më pëlqen shumë të eksperiencë. Po pra, e kam vënë re, do me dhe në ke ndryshuar lukë pa fund, flokë të gjata, të shkruta, po ke shumë flokë? Kam, se dëmtohet? Po, i kam pak të dëmtuar, i ndrojë me ekstesha, me gjëna. Si, to i ke të tuat, nuk i ke paruke? Jo, paruke, po, paruke. Kjo është paruke? Ja? Po. Po të tuat i ke qetur tu? Jo, absolutisht jo. Jo, i ka pak të tjetra pa, sepse nga dekapazhi. E pra, janë djegur. Janë djegur, i ndrojmë, pëlqen bëj eksperimente. Dhe gjo, po e shep. Nuk duke më paruke, jo. Kja është shumë bish. Jo, ekstej, shumë falim dirë. Ku e ke qetur të paruke, ka ishtë mirë? Po ka, që ka ne... Sa ka kushtuar? 300 euro nga shumë. 300 euro? Ta. E shikon? Pa kërë të shkojnë të lejtë. Shumë mirë. Ti gëzosh. Po e ndron, do me thënë sot mund kesh vënë këtë paru këti nesër vë një tjetër. Po va tjetër, pa tjetër. Nisi bëm flok të shkur të rësë. Dëgjo, po kur bëni dashuri në krevat, i thua ti të dua brune shpirë. Jo, me thënë të vërtet, mu më pëlqenë më shumë brune. Po, më pëlqenë shumë brune. Përsa i përkit krevatit, në fakt, unë dikur jam marrë me balet dhe kjo gjem favorizon sepse në shtrat lëviz si balerin, lëviz tak, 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 për shtatemi me njëri tjetë. Shikon? Jemi të dy, kjo është një... Dëgjo, unë e pyeta për flokët e tua, a i tregon se sa... E po burë që thot jam një ngjallë në krevat, unë të kam njohur vetëm... Jam i të edhe kjo normal, po mirë, apo flasim, apo bëjm show, apo normal, jam asë nga të smajnë shumë këto ko, shumë goca, pa fund. E të përjtë regoja një ras dhe kjo mërzit të bëgjeloze, s'ka shantë, një klienten në flokë të eduke i kre flokë, sepse unë cash kam bërë kurs për estetik, mi e petë shumë për të lyër, për të heqë vetuave, për të larë, për të shplarë, pa ti vendosim robat pal, robat e bardha, lejë një lachë për robat bardha me gjyra për robat me gjyra. Gjej, bën kjo këtë jetoni vetëm? Po, zemër, po. Ke shtëpi tënde?
Jo, me qëra. Unë jetoj me prind. Normal, kam shpinë time me prindrit, aty afër kemi marrë dhe një shtëpi të dy. Po shkojmë sa ndej këtej. Keni edhe një shtëpi tuajën me qëra? Po, normal. Thash mos ke për shkakun të kanë lënë në një gjë pasuri ty ose ti. Mund ta gënjesi bën këto artistët e sotme, jo ma dhuruan, jo ma bën, un jam. Se kshu bën artistët? Shumë artistët vetë ne gazetarëve na thonë na bëj një intervistë në gazetë, flasim realitetin. Ka rënë shumë niveli. Flasim realitetin. Ashtu. Tani çau pak të vi pak aty në mes. Si se rikshu, si se rikshu. Ha, pozicionohu, çi pozicionohu, ha? Po, është provokuese, ha? Po. Dakord, ti po thënë, dakord, s'ka problem. Jam okay kështu. Më thuajnë që nuk është e mërzitshme marrëdhënia me Hermesin? Jo, jo, absolutisht. Pse? Kalojmë perfekt. Përshtatemi shumë në gjithçka. Ashtu, ha? Po. Shiko të folur, nuk e ke si nga Vlora. Si. Të gjithë më thonë kështu, po nga e që kemi... Kam shoqëri ndryshme, jo verior, jo nga Kosova, jo këtej Maqedonia, diaspora. Edhe kam marrë theksin shumë tyre. Po, po, kam marrë shumë theksin. Mirë, afrohonin. Ne do ta mbyllim emisionin, po mua më kujtua edhe një pyetje tjetër. Shi si më kap nga dora kë mua. Muj ti. Mesim. Do të pëlqej një ditë do bëhem si ty, shumë do kem dhon programin tim. Mirë, të puth pak se je shumë i mirë. Edhe unë. Shë, unë jam puthë dorën, se e vërtet shumë e mirë. Shë, unë jam dhe shumë puthëm buzë. Unë e madhe puthëmi dhe për shumë, se s'na u bëvon shumë. S'ka në njështë. Puthëmi për shumë. Po mi? E si sa, dhe qo, po iki unë se më duket në kapën treshe këna mua. Ika. Moda si trileqja. Po, po. A do bëjmë edhe në si bota, si Evropa. Dgjoj, këti kjo treshja si i pëlqen? Dy femra dhe ky apo dy meshkuj dhe ti? Natyrisht dy femra. Ë? Dy femra. Po me dy meshkuj është dakord edhe ti? Jo, jo. Jo, jo, nuk lejoj te kjo qime në flokët. As, do më thë me femër me mu, së besoj. Është shumë gjelos, në ekstrem gjelos. Mirë, Angela, ti merresh me modeling, po çfarë punë bën? Me çfarë merresh? Si e fiton? Apo keni këtë qendrën? Tani kemi këtë qendrën estetike, po kam filluar tani të merrem pak dhe me muzikë. Tani do të këndosh. Po, patjetër. Ke bërë ndonjë? Jo, s'kemi bërë, po kemi dëshirë tani. Atëre, ne do ta mbyllim këtu dhe takimin e radhës me ju të dy e dua në videoklipin që do bëni dhe unë do vi të xhiroj backstage-in e videoklipit. Okej, okay, kështu. Pra, në momentin që ju jeni duke xhiruar videoklipin, unë do jem aty. Okej. Okay. Okej? Okay? Çfarë do ta bëjmë? Tashti, mëropafshim? Mëropafshim gjithë mirë, Zoti ju bekoft.